Media këtë një kamera që këtë këtë amam njërë se shefi, falj, sa është rejshmimi? Më falj, sa është rejshmimi? Unë ja përgjësit për cipur. A se den sa rejshmimi ja, pa gjana pra. Lutëm, mos më si e të dëmku. Gjana atë vëtni. Lutëm e të dëmku. Lutëm, lutëm. Sa është rejshmimi dhe të inshojt? Unë si jam për me dhona atë vëtpi. Unë e po thëmë, të lutëm, që të sigurës sa s'ki në ujë minon. Te lutë të këtheva përgjigje. Po ti jetë me nolë sistemin. Komplet me nolë sistemin zërës. Apo dëmë përgjigje. Falë. Apo dëmë përgjigje. Dardan, aja ardhë me dëmëtu, aja ardhë me dëmëtu bëzjetin, a, kënëse... Unë me dëmëtu bëzjetin? Pro bëzjetin, po jetë të dëmëtu. 100 milion, api, ki përgjigje. Me qitë rast jetë të dëmëtu. Jetë zërtoj, që për mërë përsi për zërtoj? Po jo, bre... Aja zërtoj i thjeshtë? Po, dhe gjëmë. Aja zërtoj unë e jam përgjës për asë sistem. Po nuk është punë e jotja. Përgjës, jo, se unë e kom e këthy. Unë e kom e këthy. Unë e kom e këthy. Apo më të më përmu për drejta shumëtare. Lutëm. Lutëm, Dardan. Dardan, shmoj tash më nëllë së mjera. Po të kështë më nëllë më nëllë. Atëherë kështë më nëllë. Shmoj nëllë më nëllë. Lutëm, Dardan. Jetë të dëmtu. Jetë të dëmtu. Serverat jetë të dëmtu. Po, si që përton kur gjobre? Unë e smuj tash me nërë serverat. Po, ti kësha nalë, krejt nalë. O, zëtri. Jetë të dëmtu, Dardan. A, do me vlo me folja e serverat? Serverat po mi dëmë tënë, tash, më falë. Po, si janë tuta, da. Jo, o, Dardan. Nuk janë tuta. Po, në sesion, pëse ti për dëmë tëma? Po, pëse të vullë, a shef jëtë kë? Po, jo, më repon Dhe qëmë, a me vojnë me duja me këta? Kë nuk e din që serveru me të nalë me qëta. O, a bënd me shpak? Falë, kë nuk e din, Dardan, lutëm. A bënd me më tregu? Une nuk... Me kënë me vojnë me juve? Shefi kërësorë është... Të të lutëm, lëmë rrë. Dhe zëmë dhe shpa. O, lëmë të jasë me ta? Po t'i kësha shymë në serverat, këtë në regull është. Ama, ka kuptim, si s'mund është mundial. Po, si s'mund këtë regull? A ki shansë mund... Po, s'ki nevoj, ta shtim e nalë. A ki shansë mundial, pak? Po, pse për burë për nalë? Po, a ki shansë mundial, pak? Po, ti e kalë zëmë pëse për nalë. Po, të s'po flasë me t'i pasjelë shumë. Jo, i pasjelë shumë, ti ma shumë i pasjelë shumë e c Pse për bëm këta? A ka mundësi më nëllë pak? Jo më rëbur... Po një tra nëllë, bro! Tra nëllë! Tra nëllë! Shka me përë? Tra nëllë! Nësë të shdi! Te a e të di përqajnë atë protestu në aftë? Përqajnë atë protestu në aftë, ha? E të të nëjë me gjitha të të mirë, e të të të... A të grajnë i kujnë, a të e të... Me gjitha të së në rejtë, kja. Po, jetë pa mësi 10 minuta të nërë, shurë të nërë. O, zëtri, lebra burë këtë punë, po se mërë nga zemë, se nuk do shqashtu. O, në regullë, unë të e kuptu veqim për dhëndë, unë të protestu. 10 minuta të nërë, 10 minuta. Po, pëse së në e që të informatë, a po shkuj? O, 10 minuta, 10 minuta të nërë. Qërë? 10 minuta, shurë të nërë. 60 minuta, unë të nërë. A mundha me folë dhënë? Ani, 60 minuta më bidonë. A mundha me folë dhënë? Po, folë, folë, lire. Një minutë që e vjet në e përgjigjën, në e në shojmë. Jo më rëbur se jetë të dëmtu. Dardan, jetë të dëmtu. Se përcaktan, zepe? Po më rëbur se jetë të dëmtu. O, të dëmtu është të dëmtu. O, zërë e janë të dëmtu. Zërë e janë të dëmtu. Ti me pare që ty një mblesë. Po, mëse mërë personale. Jo, mëse mërë personale, po ti dhe mërë personale. Se ti dhe alë dhe dëmtu. Ti dhe mërë dhe e në qytetorë. Apo të danim jam qita dhe ka një gotë uj? O, bëndimin, bëndimin, bëndimin Mas 30 dite maksimum Jo, me një informatë Po zyra religjore, a vje e përga ditë bëndimin, është margë Nuk ka rrëndje qëmimin pabullin këtë raportit është edhe e njështnishme edhe mashtrem Ku këni po me rritë qëmimin në pabullikohet të qëmime Ku këni po kështu Raportin pja vje, po Edhe vendimi... Në zëjeni vendimi e analizum që shidojnë një institucioni publik. Unë e besoj që nuk është mirë mi këshpërdor protestën. Po jo s'jem të këshpërdor. Po lem të folje dhëmë se t'lash. Se mas ne i përdojnë një s'pënale. Po tash... Haj që kryo, ti e të një përfonin. Unë... Se po du me folje, se po du me folje. Tash raportet ti janë publike. Vendimi është procedurë ligjore edhe me deshtë tonë me që tash me thonë përpoj që atë është dhëtë zyra ligjore, e draftan, e finalizan, edhe publikohet. Êshtë e njëjtë jesene për ndështë edhe gjikatat, jo mundi me e shiku që nuk mundet qatë ditë që të merët vendimi automatikisht. Ligjë, thëtë, së përthamone, i merë në ligjën, lezën e njënin, ku thëtë që brenda 30 dite publikohet përse cilin akt, nuk është veç për tarifa, për edhe për metodologi, edhe për regla, përse cilin obligim që ka bordi zërë e së thëtë brenda 30 dite publikohet në vëfaqën edhe këtë rast, këtë vendim, edhe këtë vendim, sa onë sa ka qenë publike, veç me sëmë pengla, the... Më nëva që e kryve, se ka problem, edhe 2 orë në ashtë atë lo me e forti, kur dhe që përfundohet, Na besoj që si zakonisht brenda 30 dite që është shkru në ligjeresht.
e draftojmë, edhe ja vdërgojmë, edhe për së cilën pytje, me nej raportet, me qenë se jo po thani që i keni lezu, unë shumë mirë po më vjenë, edhe sinqeresht po më vjenë shumë mirë që këtë herë kemi pasë mas shumë të komente, se po besej që është rritë besëshmëria të zërreja. Tash, në rast se jo, sinqeresht po më vjenë këtë që jo, ti shumë ma shumë ke pasë komente kur kemi qenë komision për strukturë, se tani, unë kom pritë sidomos pejteje, që ato komente që i ke pasë 2017, që kemi qenë bashkarisht komision, bashkarisht komision, falë, tasha po më pengonja, mbledhje e zakonshme e zërres, na jena nuk protestu për shkak mos transparencës juaj, për shkak që jeni të e rritë çmimin e rrymës pa asni pik transparencë, pa asni informat se qyshe të koshmaraj vendem. Me tre paragrafa, një po kujë të akumlerë. A po mgojmë të atutit se ka? Unë e me protestu, shë nësë kemi. Dikush e ka përgjësim për këtë vërtet, besoj që nësha asin që rrështë. Ata bojmë pa të vërtetë. Hajde ba veshë qëto, dhe, se s'ka qa me thonë, për shta, hajde, kryje dhe, ti se unë përdu më të përgjish. Unë kam qenë durimin, unë kam qenë durimin, për ta shëtë të dëshme pasi minimum durimit. Po hajde veç apje kryjnë, se më shko mas nej pa kryjnë. Më shko, hajde, shkoj, dërda me se pas. A, përfundove? Jo, se përfundove. Hajde, bro. Në sëmë përfundove. Jo, sëmë përfundove. Unë pëtë thamë që komentet, se cila prej edhe partive politike, edhe qeverit, edhe kush do që ka dërgu komente, ne e kemi përgjigj me shkrim. Edhe për se cilën pytje që ju e keni, edhe për vendimet, edhe për raportet, ne ju përgjigjemi, edhe në rrasë ju keni në i pytje specifike, e paralajmëra një kërkesën, ne e organizojmë një takem, edhe ju jepëm përgjigje për se cilën prej pytje që ju i keni. Po nuk mundëm në sëtë, ju në njërë që shkeni orë sëtë, edhe mi jepë pytje për se cilën qështje që ju i keni. Në asë nuk jemi të mshef, asë nuk jemi të mundu me ikë përgjithësi që i kemi, vesh po kërkojmë, si pas procedurave, mos jelë edhe ju edhe në këtë proces. Okej, dy gjëra, më rëndësi. Edhe vesh edhe të fundi që të dishtë. Thash edhe njerë, po e përsërish pra. Sinqerisht, kom pri që gjitha komente që i ke pasti, sa ke qenë komision për zhvillim ekonomik, do i keshe qatë të komente për cilat të në shumicën për i ty në dhatë herë kërë ke pasu në bajtu. Edhe keshe mujtë sot edhe në këtë proces, kom shpresu që me qenë se ka qenë konsultim publik për 15 ditë, me i pranu qatë të komente edhe ishëm përgjigjë. Edhe për këto pytje që ju i keni sot, keni mujtë branda 2 jave, kur ka qenë raportin në diskutim publik. Me i dërgu edhe me i përgjigjë, me i përgjigjë, fali, për së cilën pytje dhe së cilën e shqecim që ju e këmë. A mund atash? Spari, ju e një organ i Kuvendit Republikës Kosovës. Po këto e dim? Jo, po që, po dhe i dit a kreqa the. Po të kalëzëj që staj kur gjo që a luj pa unë pytje, që t'i the për pjesën tonë. Asë një vendim nuk është i plot fuqishëm, deri sa nuk publikohet në faqen zyrtare. Kjo vjen edhe për gjykatat në ndënimet në 5 vjetë, në bi 5 vjetë. Për me marë formë të prejrë një vendim, mërë muaj, po pa u publiku vendimin, nuk është i formë e së prejrë. Njerës dënohen 3 vjetë për një vepër penale, dhe prejsin 3 muaj, nuk shkojnë në bajtje, për shkak se së bojë formë e së prejrë. Kjo është një. Dë. Unë e munda që për me smesë gjatë, po që e lemë të asë të lashë. Ligi për zërrejë, me një herë hinë fuqi. Po që lemë, jo, jo, sëtë ligi kështu. Pyetja shumë e thjeshtë, drejtar. Ti ke shkuar në media. Edhe ta kishin bëu pyetjen. Ta kishin bëu pyetjen media aty, të kishin thonë, drejtar, sa është subvencionimi i qeverisë deri në 800 kW? Ti po thuaj kështu thonë media, unë nuk mundam ju kallëzu këto se se dima. A e din? Qysh ishe përgjigjë, që shtu e në media, din ka ta bojnë pytje, sa është rritë? Bojnë kërkesen, edhe ju bojnë përgjigjë. Jo, ti shkojnë në misjën. Jo, e veç pak. Domon, ti kur jenë në misjën drejt për drejt, kur të bojnë pytje që jenë që s'ki përgjigjët mira, ti thu bojnë kërkesen. E gajmë, e caktojmë një takim, në vinë media, të kanë qenë edhe media. Pse, o veç pak. O, zash, veç një pytje thjesht. Në regull, i thu, pra, media ju thot që shpeshta du një marë në zyre. Në regull. E bojnë ftesën. Po, pritë se tashtë në kështë të vojnë për në lashtë, ti thasë në pëtjo. Po, shtijet kush për prish debatë. Tash pytja e dytë. Pse pra ti i njëti drejtor me të njëtat kompetenca, për të njëtin vendim, vendosë me thonë që s'ka rritja dhe në 800, dhe mbi 800, rritja për faturën e konsumatorit, është pej 6 vendumajt pik 5, pej 2 pik 9, 5 pik dikësha.
Pse po ma kallëzën një pjesë e s'po ma kallëzën krejtë? Mos më kallëzën kur gjo. Thuju media nuk e dim sa rriqmimi, as nuk dim kur gjo, vendimin ja u kallëzën kur të bëhet për krejtë. Fakti që ti si drejtar del në media edhe flet pjesë të caktume, e s'flet pjesë të caktume, kjo kallëzën që jetë të manipulu. Edhe unë po të thëmë ti ke gënyu publikisht. Në momentin që ke deklaru para media që s'ka rritje të shmimit, për den 800 kW është mashtrim, ki mujtë me thonë s'ka rritje të faturës, sepse e pagun shteti, a më qmimi është rrit, pyqja e onë është sa është rrit. Që tu është, nuk mund është me më kallëzu mu sa më rritje të fatura, e më së më kallëzu sa rritje të shmimi energjisë elektrike. A pet, veç e pyqje për qështë në regull e mërë. Ju se kryva, se po t'i bëjt disa pyqje. Sa është fitimi, Po këto ma bon edhe ma heret. Po sa është, po të kalëzëm, e ta është që tjetra po të kalëzëm. I listan. Jo, jo, që po të kalëzëm për këta që gënjeve prapë që duhet me prit një mund. I listan. Që, veç kërë, veç kërë, që legjë, legjë, sim të e thonë. Filimi i përfundimi i pasoja juridike të një akti administrativ. Vendimi i zërejës në SSD-n është akt administrativ. Një akt administrativ fillon të prodhoj pasoja juridike në raport me polen të cilës i drejtohet apo e cilës cenohet ngaj me njoftimin e përmbajtjes ti. Unë kam e pagu rrymen, pa u njoftu me pasoja të rrëmbajtjes. Raport, dy raportet që s'deshte me marë kemi njoftu. Po zëtri, të njoftoj mas i kërë njoftu me raport, e din raport, në kishë kru, që ku është publiku të nakëshyrë krejtve, sa është rritja e çmimit të energjisë elektrike derin 800 kW, sa është subvencionimi i qeverisë. Ok, kjenë raport, për që ta, kur do që të letës, meri që ato në raportet, letëzaj raportet, jo të ashtë e këllë njështë. Qërë, da është nasin nëse dënë më shtyjë, po shtyjëm. Është e qartë që nuk pëtëdojmë i publiku vendimin. Unë e raporti, asë i qka është raporti, raporti është për më ledhje, se unë kom qenë komision ku ti ke raportu, bashkë me të tjere, dhe ti e denë këtë punë qenë ja. Raporti është diskutime... Pse s'ke që komente zështarës? Po, të shumë se e kom pasje vendimi o politikë. Po, pse s'ke që... E kom pasje, a dikuj, ju vendimin e keni marë të të vendosjes. Asë një komente... Aty ka qullë e presidentja komente. Po komente, aty që a i botë presidentës ju. Po ti me qenë se... Në vanë se mi a marë komentet, ja po obligu të shpenzime që i ka mashtru. Që kjo është puna, nuk kem da që me që. Unë në po t'japi komentet publiki, jo vetëm pak, se unë më konë komision dhe e di. Ju keni raportu disa ratu. Raportet janë për mbledhje e diskutimeve publike, e shqetsimeve dhe këthimeve të përgjigjes. Oshtë krejt i tërgjo me vendimin. Nëse den që rrima është rrit në faturë që kash, sa është subvencionu den 800 kW? Pytja ma e modhe, të cilën se ki. A bon me ta, pra, na jepën përgjigjen, ju e caktojnë me dhe juve medjave, edhe ty, personalisht. Se mërë me smenja? Se cilët na e kemi thonë, ju kemi e përgjigje se cilët konsumatorë. Besoj që kemi... A ma përgjigjen që ke gënyi që ke thonë nuk ka rritje dhejnë të qënë? Po, si pas teje, për prapë të rëdhe... Ani, a ka rritje dhejnë të qënë qëmimi të energjisë elektrike? Na ju jepën përgjigje në raport. Po jepë tash lutna. Merë raport. Po se merë raport, po se ki dojnë media ke thonë s'ka rritje. Kur të ledzesh raport? Ka media publike, që unë piftoj media, në Klan Kosova, ku ka thonë që nuk ka rritje derin 800. Edhe leta thëtë edhe sëtë, pra se përdo. Raportet, letëzën e... Jo raportet, fjalla jo të është publike, zotëri, sikur e jam ja. Ti ki qenë në emision publik, i ftoj se cilën media prezente, leta kështë, ka thonë që nuk ka rritje. Edhe raportet. Tu je prap, a ka rritje asko? Edhe raportet. A ka rritje të shmimit energjisë elektrike? Po vendimin. Jo, a ka rritje? Po jo. Dërdan. Po pëse s'po mundesh me thonë posi? I more, këto pytjet njejta që... Po sa, a ka rritje asko? Na po thonë që... Se ki deklaru në Klan Kosovë që ka rritje, s'ka rritje? Ti, thash... Po pëse ki deklaru? Po kërkojmë për juve... Po mos kërkojt lutna, pëse ki deklaru në Klan Kosovë që s'ka rritje dhe tash po thu... Ka! Ose të pak në tash s'po thu kur gjo. Pëse ati e ki mashtru ta... Mashtrana dhe këtu? Po thamë që... A po tash e ki marrë vesh në zonë mashtra? Me na liru, për shkak se ti jetë të pengu zyre. Nuk muna me të liju ty me punu më të mashtru, zëtri. Falem njëret, okej. Ti ki mashtru publikisht? Mere ledzoj raportet edhe kur do që të gëni... Jo, jo, falem njëret, profesor, miru pofshim. Po, miru me jepë dorë heqë, jo, së të jepë i dorën, së të jepë i dorë heqë, ma mirë.